Shoqata kulturore humanitare Vepra nga fshati Bogovin, krahas realizimit me sukses të shumë projekteve dhe aktiviteteve me karakter kulturor, arsimor, shkencor dhe fetar, së fundi ka realizuar edhe projektin ekologjik në mbrojtje të ambientit Ruajm Shëndetin 2. Ky projekt ka për qëllim të kontribuojë në ruajtjen e ambientit jetësor ku jetojmë, ngritjen e vetëdijes së qytetarëve për një ambient më të pastërt dhe më të shëndetshëm. Andaj me këtë rast antarët e shoqatës kulturore humanitare dhe ekologjike Vepra, kryesisht në qendrat e fshatit Bogovin, kanë realizuar me sukses montimin e 29 koshave për mbeturina, duke mbuluar hapësirat më të frekuentuara të fshatit. Ky projekt ka për qëllim kryesisht ngritjen e vetëdijes për vlerat ekologjike në fshatin Bogovin dhe gjithashtu edhe kultivimin e vlerave dhe shprehive për ruajtjen e ambientit të pastër. Këtë vit, për dallim nga viti 2012, kur ne kemi realizuar për herë të parë këtë projekt, kemi rritur numrin e koshave të mbeturinave nga 15 në 30, me qëllim të vendosjes dhe montimit të tyre në të gjithë pjesët më të frekuentuara të fshatit Bogovin. Për mirëmbajtjen e tyre dhe për pastrimin e rregullt, jemi konsultuar gjithashtu edhe me ndërmarrjen publike komunale Shari, me qëllim të ruajtjes së pastërtisë. Ata kanë mbështetur projektin dhe kanë premtuar se do të jenë të gatshëm për t'i pastruar rregullisht. Ndryshe, për herë të parë këtë projekt ekologjik, shoqata kulturore humanitare Vepra nga fshati Bogovin e ka realizuar në vitin 2012, ku në atë kohë në këtë fshat janë vendosur edhe 15 kosha për mbeturina. Nga kjo shoqata apelojnë deri tek të gjithë qytetarët e Bogovinës që t'i ruajnë dhe shfrytëzojnë koshat e mbeturinave, të mos i hudhin mbeturinat vend pa vend, me qëllim që të kontribuojnë në ruajtjen e ambientit jetësor për një jetë dhe ambient më të shëndetshëm.